Inspektoriati i Shtetërorë Shëndetësor ka vendosur 131 gjoba gjatë muajit maj për shkelje të rregullave higjieno-sanitare, pirje të duhanit në ambiente publike, shitje të alkoolit dhe pijeve energjike për të miturit, mungesë dokumentacionit higjieno-sanitar, mungesë licencës për ushtrimin e aktivitetit, ngarkesë mikrobiale të ujit të pishëm, pengim inspektimit të tjerë. Në total vlera gjobave shkon rreth 20 milion lek. Strukturat e Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor kanë marrë gjithashtu 6 vendime të ndërmjetëm për mbytje të përkohshme të aktivitetit dhe janë bërë 243 paralajmërime dhe lënje detyrash. Gjatë kësaj periudhe janë vendosur 52 masa për mosbatim të ligjit për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit, 59 masa për mosbatim të ligjit për mbrojtjen të miturve nga alkooli, pijet energjike dhe pijet e gazuara me sheqer të shtuar, 20 masa për mos respektim kushtesh higjieno-sanitare. Si rrjelloj në total, janë 1693 inspektimet dhe 219 reinspektimet të realizuar në teren gjatë periudhës 1 deri në 26 maj 2019.